Quen youtubera, quen gamera, mi sarat me Game Cost TV, unë e me cilëm shtu me kanin me ndritin edhe me shukin, jena të lujt shto gora treja. Përshëndetje. Shta i kan lujt një video para me, i kum po, unë e po kum flet, qëtë po, kum ka bo këta. Që kjo keq në dit që e ka bo e ndritin, nat kjo vit me bozare. Nat, bre. E, ta shan duhet unë e mi u dojnë për para juve, për mi u ngulla, qysh? Së dit në rjo. Mas kësa e bojmë nat. Osit kështë ro. Po, bash mirë po shihet. E tash kallëzoni diçka. Apo më kallëzoni diçka tash. A muj më ngulun e këtë temën? Po, jo. Po. E uja po. Qysh më kanë temën? Ky vullnetari po vjen këtu. Bravo, Djegi, kush Djegi? Edhe ky vullnetari po vjen? Svangalli shkoj. Shkum këtë. Ja, unë jam me Gjorg, që ata dita djetë u bo derbi. A shuki ngullin janë tonën? Së më besaj. Po, dekish me njerë. Ale dhe për kjo... Kani, see you, my friend! A e ngullin edhe Kani da? Never! Ka ushtru kjo. Kuku. A, ushtru. Sa zërë që aty. A, dhe pas ngullin. Oooo! A pështuva? Po, ala. See you, Kani! Never! Never? Never, never, ha? Ja puta rejetës. Temen në gullet! Gjogalli, shihim! Shihim, ku të në mu po? Në botën e qudirave, maj fene. Myt ma kani, myt ma! A unë gullë kani a jo? Jo. Shkaj shukin. Më zbëj gane. O, valaj, daj kem me mu. Kani ka pështuar. Ma përbun më së shushti me mu. E ke jo në shtyra dhe me ty. Bas, ma përbun se sta qëtë. Gullu pas. Hello, guardian. Ushit! Që këta dy të shku njëjtë. A ugulli bac? Ja, ja bac, zërë. Kundin tjetër shihemi natër. Kus është këtë qipo mjekë? Pështoj. Që këtë qipo mjekë? O, shë të këmë rasu vetën. Që jam veci? Mare. O, kani. Kani. One. Që të i krasht, edhe 4 jetë e i kom. Kështu, una qilë me bua. Po, ti. Të qilit. Sa jetë e i kom, une? Aaaa! Qështë e nga qaj ndrit? Po ati këtë numërë të që... A, dinë se t'ka pështu boost! Aaaa, unë gulla e! Sa këto e dotën! O, të të djegën, kej! Ta punë e tapë? Gabimi kja ty, a dinë pëse ke gabimi ndrit? Se me ndova se e kom ato për me këty! Ta është duhet me lujtë me kujdes, kalan dole? Se shuki është shumë i fort! Ja, ky... Ky ka me shku! Ka bona vetës. Ku? Sa ti të bërë qila tje. Aaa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 a
Prekjet ka një djathën e mausit. Se? A, kështu po? O pse, brem? Tash që? A, svangali! Motac! Kuku. Ika. Tu ka muzit tash. Gushva është po mentalisht që tu. Kuku që akon pështu e... Aja, te jam ja ungulla. Jo, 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 mirosht. Kuku që akon pështu pat pare. Kani, kani, kani. Kani. Ka jam t'ka tjerë tash. Tash që ti? Po që pëshujt, ju n'kyqin loj. Aaaa, e gula! Mjëte valoj. Oh my god. Ended Maps TV. If, Ska Ended Maps TV. Ma bre bur që aty. Ska Ended Maps TV, shuki. Ju vlash pak fore, bem, dosta të mi. A lepje fore. U do që jam. Qky ullshu kja qky? Gullin që ta. Kush ullshu? Svangali. Jo, valo, Svangali su ngull, hesh, vesh, dy vete që ja fut. Ullshu, thash. Au! A ungulle, a ungulle bat. Un kanzon panika. Ah, kani. Ah, ta ras sa kepon. Niket. Shui se kepa është në pyetje. Është rrezikshme kepa. Wu! Happy ungull. E mbyta veten. Pse? E bona rreth. Pa mi vetë të bëti kush. Pa vita e bona rreth. Skoda. E ngule veten.
Tash pështon ti. Se i ki qatë fat. Nein. Sa ketë që se kam borë. Shukria, skoti. Vishë kja marë pak dorën. Kale, asë mbulla. Ula më të pja jeme. E fësës më të kam e shku. Usila mbulla. Po të vëdhe të kumë bërë. Qaj pas në shqit. Qyre ki. Unë të kumë bërë musil. Qyre ki të shumë bërët. Kushtë shmerë, lej, na fitoj o peti. Endriti 4 i ko. 4 i ko endriti. Endriti është i kesh tash. Endriti du të mi uruj. Vot. Që sa retin e madhe ka poj. Peti, qeshi me. Vala e bujt me ta preja të pyta kësha. Vetë ngulja ja. Kur me njeqës tash? Kryu që aty burë. Kryu që aty. A, që ka një po. Gusht. Nga përta vjetës. Kishim. Që, mos më dojnë zvana. Sa interesant kjo luj. E? Mos më dojnë zvana. Qysh, ja. Josh, vetëm me kom këthesin. Se po na vjen një mullnetar këmina. A, marrua se kesh. Gardial. Ki që mund t'u gëjt? Po, a? Au. Mirë ta këmë bo. Që këta dy të poshtë. Ku mi i tash veç mos mbil në farë muri? Uf. Ta, ka... Kështu rizik i malë tash mnejt. Kush është ky? Kuku që akum pështu që tash. Të poshtë. Ka një edhe një jetë ko. A? Pejt po dhe asë burë, zdi pse? Pse bre kanush? Zdi valoj. Une janë isa mund zetash. Valonik. Shkojt e nalë kani. Ooooooo! A, ku shumë që ka? E ndrit nash që po të mëzoa, ki po asë busta? Aaaa? Nash që po të mëzoa, po së mujta. Aaaa! Jo, shuki, qu. Zeta erdha, me që dhe mi erdha. Erdha knena, shuji, se miro. Oh, shit! Qysh ku ka qik pistel ti ti? A, bo. A të gjujt, a? Vy që këmë përnë të tërë. Se këmë pritë që ka vjenë të rejtë. Pse mëre? Që kjo është i dyshim të tëra që ka hi. Aaaaaa! Shkoj edhe ndriti. Dhe si e rrë mëre? Që e marë fitorën që shpo shijet. Jo, ka dole, tash. O, mo! Që mo mërë gardian pëse mu kitesh, mu mërë burë. Tre nisha jeni, e. Qush më se hongre? Pasha Allah ke bëjt i qka shoki. Pizza. O ja dam dina burë. Te une hini së zdek i burë. Qëre ka një shkau të botetqe. Vita me hini. O, qëfar këcimi këm bëjt sash? A, s'ma ngalli koka. A e ngulla? Dhe thash kani. A e ngulla dikon mërë burë. Ja, a i ka une. Që kjo mundesht? Që e tash këta dy qysh kanë me shku? Kështu të përqefi! Ma more, ma more ku mbile! Ja, rosa, ajto shme. Katore, tash është gara e dytë edhe pihim shuk i tonë, se na mujti burë. Që kjo është papa mire, kani kjo papa jote është zavesh. Se, a mundet të poshtë, a mundet me roa njeri poshtë, a? O po, së ndekin. Zdekin, ja. Zdeka, zdek. Zdek, zdek. Zdek, zdek. Vëto me vazhdojsh. Vetëm është qëllimi më sfenoj shpecijen. Që kjo dy. Ja, kani, ja. Unë kull që ki. Ja. Aha, pesha po se bu bëjta. Ty mëre... Mëre qka? Unë kull ki shuki në duarë dhe së mjë dheqë. Unë dalë plus pusheke edhe unë isë prapë. E, vëta, që ajo qëllimi. Qëllimi, qëllat qëllimi është? A ti kalëzhe shak unë bo. Ja, mësë në kalëzhe, s'ke nevojim. Sko lidi. E, ungulla, që e më kani? Bravo! Që, kusht... Shok, kejt i kojmë këta këtu traftora! Që ashtë ungullu? Që edhe dikush ungull? Edhe mbriti. Që kjo mu më kovenon? Mytu një ndërmes veti... Ta ne e të një fundit, da? Tona unë mbes si fundit dhe që? Ashtë të kuspo ata vike të dhe kanushi. A? Qa ushi? Dhe zgushi të dushi. Ne kesh unë jo mi isar i gjelbërti. Unë të ven. Vullnetari po vjen të nërtë. Mo! Uuu, bo, kuku që akum pështuaj? Pas ke ikën, për në tijet timës... Kuku që akum pështuaj?
qërë e kytë njëna. E këtëva pasha vojnë! A, njësë. Qikja, diçka ki bo, pasha vojnë. E, asho kjo të bot diçka e. Sërëzisht, e bunë ato për me këty, për me ik vjes edhe myti. Këtëja për me të edhe myti. Muzboj gore. Pasha vojnë, pasha qikja. E... A të rujt, se muna më rujt. Jo, jo, më së rujt, po kjo që cërë. Oh, mo! Ku, pëse se në zonën i këthes? Qërë kani, ej, dhe 6 jeta i ka dhe po shumë, edhe po shumë. Apet këteva dhe që, apet myti. Normal. Normal, kjo është i fort, bua. Palan, pëte unë. E ndrit, ku po kalon t'i zemër, po mu është e kalume. Oh. Që kjo kani me 6 jeta o të musil të ankohen. Që t'kani, cili ngjyri e kani? Unë e zditë që në ngjyri e një t'lu, jo kisha lut me... Po që po... Oh, ah, kur qanë! E, një t'jeq, Iran, i ka në projë... Shkojnë t'ash, am shet, t'ash, mazorë mu marrë me mu t'ash. Po me mua. U shë buoni këtë betë. Ku? Unë e që se pecin me zonë, po... Se mu bu kështu... Po unë t'u bona, se unë e ka dacova, thash pës po t'zorë. Qele ja, pite, ja. Qashtu, bravo Kanush. Ja buna vetë t'kesh. Obe, e posh. Su t'ash me shkuane. Pa këto e bitë. Sa i ka e ndritja, 2 ha? Ndriti ka 2, ti i ki 5. O, oh, mo, mo, o, oh, o, oh, thanks God. Thanks God, unë t'ash t'enka e t'u... Ajde ko, kardial, ajde ko. Po du me dhvera, po më detyroj. Miro, miro. Po detyroj, po si tom që ka me t'bo. Ma tri jeta me ta. He, qashtu. Që kjo e pun për qenj. Edhe qaj është t'i... Ahaha! Qire ma gjashtu po atë e i, me dy mjeta. Miro, miro. Nese, dhe ndritë, s'ko ka kesh. Shto, e ndritë, gjuju me cët edhe shukit. Pse? Ta pësjeta e kene burë. Svagalli! Svagalli! Mor... Ej, okej, okay, shkon motori shumë a shpejta. Po bust ko! Ndres të bërë ko, ndres të ko. Nështë ko që ko, nështë ta që e ko të ndres të burë. Shka ku ndres? Qashtu ka nosh? A e ko të ndres të kjo motori na? E, ku mbara to. Ndres me, ndres të ko. Aaaaaah! E ongrë bët! Jo, e ongrë ty bët. Aja. Ja, arroje. Arroje? Kani? Kull flash ishte mu për djallë edhe ti kull flash... Që kjo shuk i bërë që ka bërë mërë burë? Shuki. Ha? Nero atë të prinsh ja fuqa, kepen ja fuqa. Nein. Ja? Qyshë mbështoj aj kaveci malë. Aj qyshë që kjena 4-3-2-1, këshyre beci poshë do të... Mopër, 4-3-2-1. Aaaa. Shqisa u kri loja, i mbjetova. Jo, tash i ki vazhdojt, që ose nga 8-4 t'i gjom. Pse ku bedin ti që u kry? A, që e sekunda, 12, 11, 12, 8... Edhe pështum ton, a? Po... Pështum krejt, vallaj, shqyqer. Aja, pësht mirë. E tash... Tash, time Elvis, a, jo, se ki nani. U kry, që tu t'kani t'zi e gjelbër. A e kin... Po, a e kin drejt që t'u në garaj, motorin i këtu. Po. A një dhe për që ta po t'shkon ma shpejt. Po t'kall tërë t'u në e kom në garaj, tu o zi e gjelbër. Po s'ko dërë bre këshuki. Hajde. Po e vësë në gjyra. Jo, ta këtë zini. A si, vetëm unë jam gjithë t'i pari. Ah! Jo s'ko si. A, do të e mor, ha? Hajde tash, kena mbjetu mirë. Tash, duhet edhe një jetë. Spangali, spangali, ku përshkoj shane na spangali? Përshkoj me marrë që tu një pagurti. Aaaa... Që ajo pagurët ka një poshdi që ka ma bone ti. Oooo! Si jetë tërbi ikë shuki. Kejti prita, po veqem deq kjo e ndriti që shtu qepi i piqoshit. Ushia. Se prita. Ushia. Mo, najer! Najer! O, mirja ki bu, bre, a fort në knaq, kure mysni, bre, shukin, se në ka pru shpirtin fyt. Aha! E ndriti më shev, dika. Heheheh, me të si! Shukin!
Bosh zote çka ki burr me çat motor burr. E çashtu është ky aty. E ka ni lezet intern. Shoferi e di. O veç nuk të kam ofër se të kisha i shkelba. Çella ni mund të thot po na vjen. Ja, ti zran çish. Vita me hini edhe së dekovu. Tash kishe. Po sa? Çuro po kthej për mi vitina. Po ky. E këtë, kur këtë e pakuar për mi vitone me të si nuk më kapi. Pa për mbe. E ndrit. Se ku po vijen, se ku po vijen. E ndrit e ungule pak, a që se ki po vijen, ti shkon dite me thonë se ku po vijen po. Jo, ju më koni utushëm. A për kishe kështu ta, ha, po në te koncentroni. A, ka nush. Kështu ve? Skuza kani. Skuza, ale kuve? Shkuza, shkuva, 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 Aaaa kuku, sa të shlyva ty më shlyti e ndritim dhe Shumë dhe dy jetë U, knashen pasha shpirtin e në unës Që që kjo të orë, kjo vullnetari, knena A përshë që kaluva për mi vikë, ka një të sëmyti, ta shko meru i të dhe këta Qa ka bërë Ki probleme me kompjuter ti Kompjuter ki problem ti, o bo Qyve kënena, kyre, qyre svangali shka o të të bo Ja svangali E, nuk kam shon vin, e, nuk kam al shon vin Ka një zemër, po mli më shbol, po shka me bo Avore, avore, ndrit Se vla po më ka dalësot, shtu burë më vjeni në ati Qure, a përshë za shpejt të shkanë, me qa përshë E pëse tash kur më mbytet ti mu, krejt ke mirë Kur e mbysin ty, kes O pasha, lojna, të sa shpejt pjecë po tore shërbu Ta dy të tu Bravo Shuk më mërmen njësë ju ka përqy që kjo vito E na vazhdoj me bohaloq si me Për që në Elkanit edhe Shukit edhe Endritit e ju më saroni me bo share, shiv i dinashme. Youtubera, fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me posa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shihim!